Dhe shumë miqë, ja ku takojmë së bashku edhe sot këtu të emisioni këndi i diskutimit, ku do të flasim uh, për një periud relativisht të ndjeshme të fëmijeve cilët kalojnë të rritur. Uh, në fakt, uh, ata nuk konsiderohen të rritur, madje as nuk kanë dëshirë të ta quajnë njëri tjetrin si të, të, të si fëmijë dhe kështu e, uh, ka një periudhë, një fazë të ndjeshme, uh, të cilën uh, do ta trajtojmë sot dhe do të kuptojmë se si duhet të çasim me adoleshentëve. E këtë temë se zakonisht e trajtojmë me një psikolog, ndërsa me ne është në studio Arber Zeka. Mirë se vjeni nderuar. Mirë se ju gjeta është e, e ndjeshme kjo periud të ka apo jo? Që në fakt të vrejnë disa sjele, disa ndryshime e, në mosh të adreshentës. Tash kjo që nga poflosmi, ose për temin që nga poflosmi, është temë mjaftë specifike dhe mjaftë veçantë. Tha mjaftë veçantë, sepse nuk e dim kush është fajtori në të konflikte që ndodhe me nga familës, mm -hmm. të familët që dhe të ka një adoleshentë. Ta shë adoleshentë është një fazë e pjekurisë, jo e, e përmerat në fillem shumë mirë, një fazë e pikuris, ku një përsën kalon prej femiris në, në moshën e të rriturit. Dhe që e faza që kalon prej femiris në moshën e të një të rriturit, ose moshën e të një të pjekurit, që e sa i thujna në adolescens. Oshë një fazë në të cilën e, ndodhin plët, për plët procese, dhe mm -hmm. këto procese nuk janë procese cila ndodhin vetëm në ndryshimet fiziologike, janë procese që cilë ndodhen plët për plët ndryshime edhe emocionale, ndryshime edhe cilës, ma djeko edhe ndryshime sociale, dhe bëtë koptimin e mm -hmm. njëzve që e kanë. Kështë që, që gjithë shtyrën ndryshimeve, normal që ndodhen plët e për plët konflikte, edhe që ato konflikte në herë nuk është foj i vetë këtyn e fmive të rritur që shqyt mm -hmm. qujtë e ti, në herë është foj edhe i familje, sëpse nuk arrina me i kuptu unë, i të veçantë. Dhe mm -hmm. uh, kuptojmë? Për qëfar bote po bëhet e fjari? Për tash, normal, kër i e përrend, najherë përpichës edhe gjonat ishe si kurse t'i përdërmi po vetë. Mm -hmm. Adoreshentët e ka një farfaze ku kërkojnë me marë liri edhe mu A, pavarsu. Sepse përse të dojnë të rritën, ka një një... Edhe pavarsia është një që fizikë. Një qëtër mm -hmm. edhe nuk dojnë me pa po botën që shteshe, sepse dojnë me u pavarësu prej teje. Mm -hmm. Mun pëlqenjë një fjallë që e ledzova, një që e përshkujtë shumirë këtë gjendje, mm -hmm. e, prendrit ju mësojnë fëmijëve të krejt gjithçka mm për pas me jetu pa prendrit. Kështu që adoleshenca so është një kohë ku, ku fëmijët kanë me marr pavarësinë e vet, kanë me filluar mos me të pyet çka po doin me bë, kanë me filluar mos me marr shumë mendimin tan kanë një fillu me bëtë gjeste ose gjona cilat në herë prindve dhe nuk ju pëlqejin, mm -hmm. shamull prindrit munen me, me i pengu dohoni, po s'ka me dita shtuepi dohoni, nësë së shtuepi adreshendi, mm -hmm. sepsa e dënë mu pavarësut, pak ma ndryshe, dëmë një veçant. Dhe për një bon dojë gabime, apo jo? E po tash a janë çato gabime as janë gabime, nuk e di mm -hmm. sepse prindet i shohin si gabime. Mm -hmm. Sepse është një nevojë e mbrëmshme adoleshentit, është sy me i perceptoj gabimet. Edhe si kur se si çe isha i rritur. Normal që është një fazë e papjekuris. A është një fëmijë në trupin e një rritur? Që po dëmë kalu, që për, është një fazë e papjekuris, mm -hmm. që po me kalu te një i rritur. Oh. Dhe botën si fëmijë është botën si fëmijë është pak më mm -hmm. ndryshe me ama emocionale, mm -hmm. shumë është rëndësishme çka të thojmë prindërit e tu. Mi po në fazën e adoleshë, nëse i, i pikun, çka oh. e bën që të ndihet i rritur ai në këtë moshë? Uh, që ka banë ata që më rritin, është faza e pikjes, organike, Do, hmm. po pa tjeti, ku hmm. a i finin një fazë dhe njën vetën pak ma ndryshe, pa. e njën një krenari tjetër, edhe ta shë e faza e, e, e zhvillimit të ndjenja vetina, e ban që a i muni pak ma ndryshe ose muni i pjekun. Hmm. Dhe nuk është rëndësishme që ka të të thu. Sëpse, ta shë edhe onës i prendë, nëse du me këshilu u fëmin tam në fazën adoreshenës, unë du të më ufut në botin e ti dhe me po pak botin e ti që fara e ka. Hmm. Sëpse, në për neve apshen, nuk ë Nëse dojmë e përshkru në botën e adolescente, nuk mundu me përshkru, është e pa Se kur kërë flasëmi për shumë dhe dashurin, edhe si koncept, a e shë koncept shumë i gjonë, edhe a. na nuk dina me i spjegu, njejtë edhe me adolescencen. Dhe në ashtë ata krejtë ato veprime që ata i veprojnë, ku që shtë the, a janë ato gabime, a janë ata në gjendim i kuptu që janë të gabu, po pëse dhe mësë dëshmërish në apë gabime, pëse bota nuk, nuk, nuk është, nuk shihet që ashtë të qysh vish na e shufëm, bota është edhe qysh është edhe një adolescent. Mi po tani sfidat e jitës, mos me arrit me kuptu, një adolescent mërana shpiz dhe vetë, gjithashtu mos me arrit me kuptu mrena shëshëris, a ko është... Se mes... nuk arrin a i ti kushtoj këto. A kryon adolescenti po paranoja se nuk përkshilohet duhet? Pytja është bëjarë, a po arrim na me kuptu ato, mm -hmm. Apo po na kuptu a i neve, a na ato? Që na do të me gjithë një farmesi. Dhe cila është me në vëshme? Edhe na nuk pe kuptojmë ato gjandin e tina. Gjandin e ti shpirtore, gjandin e tina emocionale, gjandin e tina ndryshime, vësillës edhe sheshe botën, Mm -hmm. Sëpse edhe apshe edhe na në zhvillimin tonë, sëpse pjekja është proces, fillon me lindja dhe mbaran me vdekjen. Mm -hmm. Gjatë gjithë kohës na mësojna, gjatë gjithë kohës na pjekmi, dhe të vdesmi. Mi po, faza ma e vështirë e pjekës të një individ është faza adoleshencës. Dhe nga cila mosh fillon kjo fazë? Uh, mosha e adoreshensës uh, fillon zakonisht në moshën dhe të vjeqare, mm. deri në moshën të të mejt në vjeqare, të dikush mm. ma herët, të dikush ma, ma vonë. Mirë po, kjo është ma e zakonshme, do më adoreshensa fillon shumë herët heret të këfemrat, se so fillon të këmeshkujt. Mm. Edhe që atëherë fillon me ndryshimet organike, uh, normal, atër që kanë dodhin do ndryshimet që ufë të mustoqet, që ufë të gjona tjera, edhe, tash, edhe trupi tina pëndryshën. Ta shkur ndryshon tripi, trupi trupi i tina është diçka e çuditshme çka po ndodh me mua. Ta shkur po më kompleksiv. Ta shkur po po ndryshon trupi jam, po ndryshon edhe gjendja e mbrëmshme, çu shi shos sanat, çu mm. shi ndjej gjona atë. Dhe a rin adoleshenti ta përshkruaj personalitetin e vet? Me për, që ndjehet i rritur. Që shka me spjeguni person, mm -hmm. personalitetin e tina, për dirësaj nuk e ka formësu personalitetin e vetë. Mm -hmm. Nuk është përmbyllë. Është, faza dhe... adrëshinë, sësë është faza ku ti e formësën mm -hmm. personalitetin tanë. Uhum. Normal, 5 vitet e para tjetës, uh, te e ba. kurth, gur, uh, e të e ban banë gurë themelet e personalitetit që ti ki. Dhe nga duhet me ka shumë kujdes, shumë 5 vitet e para tjetës një, një fmije, që aj me marë një personalitet uh, qëft ekstravert, qëft introvert, qëft një personalitet të, të antisocialit, dhe zë qëfar dhe qëft. Pra nëse në 5 vitet e para ne i tregojmë edhe bëjmë një personalitet dhënë shumë fmi në tunë, normal që e qaja komë ndiku ma vanë mi po në fazën adoleshencës, në më dhe është koha ku e formësën, i jetë ja pomje personalitetit të individit, karakterit të individit. Pra ta në herë edhe në më dhe kryonat e konfliktet qëftë të drejtsis, e qëftë të, sëpse qërë, dy konfliktet, konfliktet krysore që i kena, janë konfliktet cila ndodhen mes drejtsis edhe dashuris. Drejtsia i bjenë që ka konsiderajnë në drejt. Për shumë prendit, thëjnë që ti dush me konë, nuk dush me dolë me shokët e tutë klasës, dush me najtë mirë pa i e ka nevoj me dalë. Dhe e konsideran që aja që për me dalë me shokë të vetë, është drejtësi që shmunet një njëri që u rritash, me najtë mëshelë, edhe mos me vendus për vetin e tina, kur me dalë me shokë të vetë. Pa, kështu konsideran e? Po, ai konsideron që kjo është drejtësi. Mi për prendet në anën tjetër, nësa aja i den me shta shokë, ka me pi dohanin, ka me pi alkoholin, ma sa nej mundet me bodë rëgaji, mundet me marrë rrugën e keqe, mundet me, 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 me fitu si edhe shumë kështë jatë, nuk janë përstashme. Pra që menojnë më të keqen. Ta shë mm -hmm. koncepti për drejtsin, në raport me daljen e fëmijës, të prendit dhe është tjetër, edhe të fëmija është tjetër, të adolescenti është tjetër. Në përshë oh. kjo kryon konflikt ashtë të njënë me tjetër, dhe kjo është, kjo ka të baj tani me dhe me dashurin, që është, a nuk e, nuk më um dëndë të qaqë mu, a nuk më um kuptan të qaqë mu me posë besim të one? Në onën tjetër, prendit nuk kanë besim hisht të adolescentë, nuk kanë besim mm -hmm. uh, që mi... E mif... drejt, kjo, apo jo? Nuk është të drejtë, sepse na du me pasë besim të fmitën, s'ka lidhe Se Si besimin, mi afal besimin, një fmije, uh, në kohën matë miren, koha ideale, ku i thonë bëstaj, që ka dhe që me ty? Oshtë koha e dërëshenësës. Uh -huh. Koha, kur ti i thonë, e kuptaj që ti mund është me bërë gabime, kur dhe që bërë gabime, dyrë të mija, si prend janë të hapra për ty. Dhe ti nëse nuk gjenë gjenë dhe me thonë që të gja, a e kontë nevojshme me i thonë të qëta, a e kontë nevojshme me i thonë bështetje. Mi po, fatë kësështë në kulturën të, na kemi që na pëjapën fëmisë me hangrë dhe me pi, po japëm parë që ajme vesh, po japëm për shkollojna dhe për japëm parë për shkollimit. Gjithë aspekti material. Gjithë aspekti material, mirë mm. po harrojmë aspektin të në që cilin na me ofru fëmis të në. Qa e përkrajme thonë, unë jam këto për ty, kur do që ti ki nevoj diçka. Dhe në fazën adoreshenës, nuk ka nevoj adoreshentët, na mi majt këshila, na mi majt ligjerata dhe ata me mësumësimet se qka të kësht dohani, qka të kësht droga, dhe është alkoholi. Sa ma pak fjallë, se heq fjallë. Mi mm. që ti e ja ato për ta. Mjaftë më thon po, un kam të përkrah çka dish ti ke nevoj, çka ki nevoj. A ka nevoj diçka ti më çon mm. me të ndihmu ty? Çka çush ke shamujt me të mbështet, çush ke shamujt me të përkrah. Dhe nëse e pyet thot, po më po duam të shkoj në kursin e gjermanishtës edhe në kursin e matematikës. O, cilla është e rëndësishme për ty, çka është më rëndësi për ty? Çka ke thon ti? Ma gjithëherë me jap rëndësi, me jap natë mendimit të tij. Me, të me, të me të vnu nat pozit, nat pozicion që ai më vendos. Ose të, të pakten me, me kuptu aj, blersoj... në pakten aj me kuptu që aj po vendus, dhe ju me vendus nga përdo. Mi po si prënd, da nuk duen a mi po varsu kur fmi të edhe Mm -hmm. edhe gjithëherë në vazhdimësi që uh, na me vendosë për fmitë të tun, ju ata me vendosë për vetën e vetë. Dhe shtu që kjo krijon konflikt. Masë nej një konflikt tjetër, për posë dritsisë dhe dashnisë që na krijon konflikt të fmitë të në fazën adoreshenësës, është edhe faza e mirësillës edhe sinceritetit. Uh, mirë si jeli, i bjenë që me kaj mirë shumë, edhe me thonë, ok, po punë regullë, po babë e kuptaj, po nanë, unë e kuptaj këtë gjanë, po, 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 edhe kështë mirë si jeli. Një punë e hejë adolescentet në qëtë fazë, nuk di me ka të mirë si jelë shumë, ta di me ka të sinqertë, edhe e thëtë, po babë gabi me ki, s'po du me ba. Bon? të e tash e përjetan shumë ranë. <laughs> dhe qështë një fmi jemi, unë kam rritë, sa po për ta. Unë jam gjendje me bëgjë dhe për ta, i po ma këthejmë <laughs> Mi pa është i sinqertë, dhe po e këthejmë fjallën, po të gabim e ki, pse do të më të pengu ty, tash krijojm konflikt. Mirë po, mos harra se gjithashtu shumica e konflikteve që i krijojnë janë prindrit që i krijojnë dhe ju adoleshentët. Sot prindrit nuk arrin me i kuptu e vet që po zhvillohen, po pjekën apo pavarsohen. Pra na gjithçka i mësojm fëmijët ton për jetën, veç nuk i mësojmë na me jetu pa neve, sepse nuk na nuk na pëlqen me jetu fëmijët ton pa neve. Nuk na pëlqen çata më pavarësohet. Pa, okay. dhe nevoj që na ta mi mojt ofër qka, vetës të. Qka, janë, uh, dëshirojnë të bëjnë ata më shumë? Për qka janë kureshtarë më shumë gjatë kësaj kohë? Uh, Fatkesisht ata nuk e din qka po dojnë. Dhe përgjigja, nëse këshin me arritë ata mu përgjigjë se qka po dojnë, mm -hmm. Uh, janë nevojat e tyne, uh, nuk shumë pas posë gjitha të konflikte. Dhe qka u, u evidentu nga nuk, na juaj si nuk, psikolog, nuk si ekspert? Nuk e din që ka po dojnë. Dhe kur dështë ti i pyjtë që ka po dënë, <të> ta s'kanë me i ditë që ka po dënë, nuk po e dinë apo dojnë ma shumë dhe Dhe, dhe konsideroj që prandaj apodon... dhe të rindrit në dërhyjnë, apo jo? Sepse uh, shojnë që fëmija nuk di se që farë po dënë. Absolutisht është e drejtë për prindrit me ndërhyjnë. Uh -huh. Që ka është e drejtë për prindrit, pa lejnë e adolescentit me ndërhyjnë. Uh -huh. Dhe të me i pyjtë, a ki nevoj për shta që onë përdu me, me, me ndihmu. Uh -huh. Kanë si e le deviante, që janë shumë pa për prendet, si do mësë druga. Gje që është, është përfol shumë kove të fundit, e, ka, pra parë shumë adolescen duke përdorur substancë narkotike, madje edhe, edhe, edhe në përshkolla ka pasur raste, edhe kjo ka bërë që të ngrehet alarmi dhe shushëria tjetë është qëtsuar për këtë gjendje të adolescenve. Prendrit janë ma shumë të qëtsuar për këtë problem se sa gjithë kusht tjetër. Mm. Se prendrit nëse sfidohen që fmit e tyne mu përfshin alkohol ose mu përfshin drog, si mm. se drogat, Dhe sa është të rezikshme kjo për të ardhme në tyre? është Oshtë uh, të mershme kur ti një print e zbulon se fëmija i tina po përdojrë drogë. Mm -hmm. Ose kur e shë uh, formën qysh po pëmë birat, ose ato farë pje tjera, smirë në falë, shkone për klubet natës, edhe halon nuk i ka kalu mushën të të vjeqe. Mm -hmm. dhe ai gjithë ato sfida që i ka jetën e vet, këto ato sjellje devijante që mundën më u kriju te ai për shkak se ja servon shoshnia. Ai do të në personalitetin e tij për të ardhmën e tij. Po tash nuk po flasim hala për personalitetin, po flasim mm -hmm. për do sfida që ai ja është i kalu. Sepse çka shoshni, çka shoshni në shkollë, pse servon drog. Çka mm -hmm. në shkollë, pse servon duhanin. Çka në shkollë, pse servon alkoolin. Domo mm -hmm. është shoshnia, është shkolla. Tash i kushtimisht drejtori i shkollës edhe mësuesat. Për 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 në po përndodhë diçka në shkolla tona, në shëshnin të, unë, të unë, që po a, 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 fmi të unë, shumë le të dohonë. Jo dhe të rrimisht lete... udhejtësia shkollës e ka fajin, sepse e, kjo më ndodhë për rrët shkollës, apo shokët e shkollës. Kushtimisht nga përthëm që faj është i shëshnis. Dhe që i që ta të takohen para shkollës. Sepse e, një adolescent mundat me bleje alkohol në mm -hmm. dëshonët të unë. Dhe kërkush nuk e lypë të njeftimin e tin, asë kërkush nuk të të pra, të nuk kështë të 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 nuk zbatohen regla shëshnore më mm -hmm. fillet. Për se përse existen ligje, se ku shka të drejt të, të, të blej duhan, apo elementet tjera po, të dëmshme. Ligje të është i di shumë, mm -hmm. po janë dhe regla shëshrore, që të pakten të dush me konë qash njërzor, sa mos më shqit një adolescent duhanin, ose alkoholin. Edhe nësa e thët që une kam për prindin tam, a i mundët më shkudete uh, mbi doza, edhe, më alkoholin, edhe me alkoholin, dhe të adolescent të me ndodhë disa dëmtime organike, so nuk s'kur s'ja vetës që ja shqit alkoholin Ju thash, a nuk ka është problemi i adoleshentëve? Unë zbesoj që është problemi i të adoleshentëve. Mm. Normal është edhe te ata, po çysh na edukojnë, a çysh na sillin me ta? Çysh na kemi këshillu ato? Edhe aja ja kam a ja sanena edhe mm. te edukimi tina, te formimi i personalitetit tina, sepse është një person që s'ka mm. personalitet ose i ka 5-6 personalitete, nuk e ka një personalitet. Çatë personalitete që ai ka më formsu, çat personalitetin e tina, original që ai ka më formsu, na kemi adhuruar. Dhe a sjellet devijante, a i pejneve i nuk i mësan vëtë do ma prej nevoja vë tina shëshërure. Se involvojnë në këto dukuri, sidomos dukurit negative që janë jan të kohës, më të përhapura, e bëjnë këtë përshka këtë kureshtjes, duan të ndijen më të rritur, apo... kjo? Në shpesh besojna që këtë si dhe devjante të një adolescent janë kërreshtja tina, nevoja për më mësu gjana nevoja për më provu gjana të reja. Mi po najherë është edhe ato nevojat e mi atë mrandshme, që une pëdu me i shujtë. Shumë, nëse e kam provu alkoholin, e shumë që aja ka me mdiku pak dhe dhimbje në tem të mrandshme, emocionali ka me ndalë. Edhe të drogat e njëti sen, si adolescent të kam angth, jam në frikë, që kam sjedh jetë a mu për para, që ka kam e mdodh me mu njëtë kush ka mu bon o Kanë këto dilema. Janë jam pytje, janë dilema që da ti ka më branda për mrena. Mm -hmm. Dhe kështu që nëse që kjo ankthe është i rritën, normal që edhe drogat kanë me ndiku edhe me zvoglu pak. Masa është rrethi, nëse ti pe për vën, për po duhe dhe Nëse ti po e pinë duhonin, është atmosferë uh, atmosfer e mirë njerëzit kër e pinë duhonin. Edhe është një farë është një farë stili, dhe është një farë far far qëndrimi që ti e manë. Ti ki nevoj mu duk, dikush. Dhe për, për ata që ti ki nevoj mu duk, që i dikushe, Më do kështë ti e busi, ose e kini fa karakteri, normal që ti kimi në bono dhe si dhe devjante, mi po tjertë. Masa një nevoja, përshomë, shumë si dhe për përshomë, këto rohjet që ndodhin në grupe, bulizmi, është nevoja për vëmendje. Nëse unë jam një përsan, me si dhe devjante dhe bulizaj tjerë, tjertë, mos harra se qaj e dole që i bëllizën tjerë i ka nevojat shumë atë mëdhoja psikologike, sësa që i kanë tjertë sepse on të bëllizaj ty që tjertë mësë më mirë me mu. On të bëllizaj ty sepse po du që tjertë me më po që unë egzistaj. Mm. -hmm. Sepse nuk këmë shojnë, ashtë atë shpia, nuk këmë shojnë që unë egzistaj. Në afmit, në herë si shumë që po egzistojnë që po silën ka shpia, se dë në fazën adoreshentës. Mm -hmm. Nuk i shumë që egzistojnë. Ose sepse silët e tyne në bojnë, në, në me nerva. Nuk mundu mi dyru. Ka një farë fjallori, ti këthen fjallët. Mm -hmm. Si fmi nuk i ka këthy fjallë qatë shumë, ta shë në adërshen të i këthen fjallë, dhe ti nuk mund është me doru. Shë shumë a shumë shum, uh, që të probleme i shkaktojmë të adreshentet nasi prend mm -hmm. edhe shëshnia në përgjësi, sëso ata që kanë problemet e veta, sëpse problemet e ty në ata e kanë, nëse tojmë qëfar personaliteti kanë ata, s'kanë halo personalitet, ke që të mm -hmm. që kanë na në shëshni kina me vepru për ata kanë me bo personalitetin po, e ty në. Dhe ju e thëtë që uh, nuk duhet shumë të flasim, nuk duhet shumë të mbajmë ligjerata, mirë po, uh, diçka duhet flitet me ta, uh, për qëka kanë nevoj më shumë, qëka duhet prindit komunikoj me, me, me adolescentin që kanë po, dume... shtëpi? po do më përgjigj për mes një të regjimi, pa, që prindrit që na dëgjojnë, shpresoj që e dëgjojnë edhe e kuptojnë tregimin. Ëh. Mm -hmm. Sepse ka një mesazh që nuk vlen vetëm çu shkomunikojmë na me adoleshentët, po ka një mesazh që shkomunikojmë me këtyt njerëz të tjerë. Mi po kjo është e veçantë për adoleshentët. Po. Sepse ideja si të sillemi me adoleshentët është ide e veçantë. Don mësim, don ku, don edhe nasi prind më u pik. Çu shmo sill, na don si profesor më u mm -hmm. si më sill me adoleshentët. Mreti e shif ke një anër, Edhe për e shqetson shumë anëra, sepse e shif ke anër, për i binë dhamë të ti një nga një. Mm -hmm. Edhe u shqetsu, për të ratë e vetë, atë personin që i kish uh, atë në borën e mbretëror, për mi spjegu anërë në mrejtit. Sepse edhe po vjen përsonin që i kish uh, që i shpërgjes për komentimin e anërës, edhe po e pytë mrejtim, për të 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 cilë ashtë që unë komentu, që të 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 tonë për shohë onër, gjdo natë për mbinë dhamët njën nga njën. Në vje keshë të të zëtërim rrëtë, unë e kam një lajmë të keshë për ty. Këtë pjestarë të tutë familjes, komentimi onërës, këtë pjestarë të tutë familjes, zëtërimet kanë me vdikë, edhe të zëtërimet ki me vdikë. Dhe ta shë mrejti të pipel qenë. Dhe, për thëtë, përse këta këtë njëri, u qartë në mrejti. Nuk po din me komentu një onërë që I lutë në, ma gjoni një tjetër, i cili di me komentu onërë që shdojt, si kësë po Pa. Edhe gjojni përse në tjetër më ardhë me komentu andrën e mrejtit, edhe po për, për vjen përse një tjetër para mrejtit, edhe për thëtë cilë është andra që unë ka me komentu, thotë, mu po mbinë dhamët në andrë, po shështë dëna, se po mbinë dhamë një nga një. Mm, thëtë në ryshe për këti kolegës, thëtë unë e kam i lajmë gëzushëm për ty, Zotrimret, A cilë është lajmë i gëzushëm? A pe këtë pjestarëve tu të familës, zëtëri ti kime jetu mas gjatë. Ta është këtë tjetëri, që kishë komentuar të njëjtin lajmë, mirë po... Këtë tjetëri që kish komentu ma herët lajmin këtë andrën e mrejtit, për thëtë, më um, falë ozët një, thëtë, kur gjatë të nërëshës përthu po prej me, njëjtë përthujna. Po historinë të amë përvdes po mrejti, dhe në historinë të anë e përvdes po mrejti. Sëpse a i kishë thona, dhe për këtë pjestarve të të familjes, më zëtërimet, kemi e tu mas gjati, kërsa a i të të familjes, zëtërimet, kam e vdik, kemi e vdik. Për i a, nuk është më rëndësi që thu, është më rëndësi që shë Kështu që na nuk po thojë na mos mi këshillu. Mhm. Mm na nuk po thojë na mos mi fol aty ne. Na po na me zgjedh në formë që shti flet dhe që shë këshillon ti dikan. Sepse ardha në historinë e mretit, do nuk ka rëndsi çka e thu, është rëndësishme ç'u shti thu, sepse nëse ti ti është shumë e vërtetë që ti thu po valla, haram është droga, haram është alkooli, s'është so shumë e vërtetë. Aty është një dom i madh që mundet mi ndodhni adoleshente, atë që shajnë qitë kohën e tina, mdhej, kohen, të, të më të a jemi fillu me pi alkoholin, a di qëfar dhomë në qelizat e tina, në organikën e në organikë edhe gjithashtu edhe në në, në edhe në, aspektin emocional është e dëmshme. Në mm -hmm. plot sene tjetër. Do na na herë jam shumë të shqetësuar për drogat. Alkoolet janë shumë më të rëndë në trajtim se sa që janë drogat. Që gjithë alkooli është tem shumë e, e të mërshme. Dhe na mm -hmm. vësi prind na herë na pëlqen uh, kur, kur i shohim ata tipi tipi alkool. Kështu që nan nuk po thonë kur na kur Qasja në ta kemi të duhur. Qasja jo ndaj problemit të alkoholit, është me thonë, u, oh, qa për shtyn ty me pi alkohol, qa të ka bon ty me pi drogën, mm -hmm. që shke ardhër të aja, a kësha mujtë me të ndihmu me lantë, a kësha mujtë me të ndihmu me të nëzirë prej saj, mi për momentin e parë, kur na e, e, e shumë që a i ka pi drog ose një si e li kemë thonë, mos e banë që të dhe e banë që të e të merrojmë, e rej. Edhe shka këtoj më dhunë psichike dhe fizike. Gjë që e bënë që a i pastaj të të fshe këto reprime. Edhe ma e që është shpesh në dohë, si damas mm -hmm. të dohani, prind, të dy prind, të pindohon, të prind të e pinë dohani, dhe thërin të zbame i pinë dohani, dhe të janë një, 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 një shambull kundër thënës. Mm -hmm. Kështu që apshe, na, në qëto për... që na mm -hmm. po flasmim, po përpish na me kuptu se na ima ata që i shkaktojmë qëto probleme të adolescentet, mm -hmm. para sa ta mi shkaktu vetës dhe të vetë po, Një tjetë në dërshim që vrejë të adolescentet është sigurisht edhe që është ja edukjes, stilit të tyre, veshjes, flokët, e kështu me radhë. Uh, qëka ndikon këtu? Pse ndryshojnë edhe në këta aspekt? Nëse pytë një adolescent qëka po dënë, thamë që ajë nuk e dinë që po dënë. Mm -hmm. mm -hmm. Mi po, edhe nëse e pyt, a kujdesesh për veten tone, më kujdes për veten tone, në në kuptën, më kujdes për atë aspekte të, të në atë mranshme. Mm -hmm. Mirë po, ata nuk janë të mësun më kujdes për të mranshmen, sëpse mm -hmm. janë ma shumë të interesu më kujdes për të jashtmen. Veshja jo nuk ka të baj me neve, ka të baj me njerës të tjerë, që shë tjerë të më shohen. Mm -hmm. Për ata, për mu, regullë shëshërore është që unë i pasë najke këpucat, edhe këputat e mija me konë original, të zban tjetër. Ose setra, ose qëfar dhe që, që vesh, me konë me firmë. Mm Ku e kam këto? këta? Sëpse për du me konë dryshe për tjerve, për du me konë inë. Dhe kur e kena mësu na me konë inë edhe otë, kena mësu në kuvena dhe rëshenësës. Në mund kujtojtë, ku ha jam, ku unë kam qenë adreshen, normal që i kom pos e jam burë, nëse i kom pos ma i cënë bas, ose një dishka tjetër, dhe që familjarët e mi, prej zvicës më kam pru, dhe kom thë kjo është regjinal, nuk e komplekto, blikë është e kinës ose e tërqisë, <laughs> apëshik sa i vje i ranë ryshe. Mm -hmm. Por nuk është një nevoj e jam, jam rrashme, me plëcu dishka të vetë jam. Normal që unë kam u plëcu për me sajna, qysh, ti kime më pranu jam pak ma se ti, jam pak ma se ti, jam pak ma inë se, se ti. Kështë që, që kjo in a jemi, dhe ma, përmësojmë për i tjerve, kështu që mm -hmm. e, edhe veshja, edhe nevojën për më vesh bukur, edhe me stil, edhe veçant, ka të baj që shtjertë kanë me mpo. Ska të baj qatë shumë e personalitetin tam, so a kanë me mpranu tjertë, ose s'kanë me mpranu tjertë, sepse unë kam nevoj me koni veçant. Dhe na du të me kuptu, që no kam nevoj me koni veçant, të adoleshen të atërën. Sepse ata primend veçant, në mm -hmm. në cilje, edhe në karakter, edhe në gjithë që ata kanë. Mirë po, që e veçanta shpesh kryon edhe konflikt. Që që veshja, dukja, mus me dosh të vëlla me blit gjithë shka, këtë këtë baj me, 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 me njerëzit e tjerë. Um, Unë përdu po me të regu një sile të vajzës, mm -hmm. këshmi një konflikt me, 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 me grunë, uh, sëpse me grunë dollën me blit një jakne, vajzë e me madhja, e cila është 14 vjeqë, edhe këtë kohën ata do në disa ditë, reshtë, për një mujë, nuk mujëtën me blinë jakëne sëpse nuk gjetin një shkatë përstatshme. Jo me livdu vetëm, nësi psikolog, mirë po e përdura motivin, motivimin, me motivu vajzën tamë, ua, sa buku po të rrenë, u, sa mirë, ua, që sa mirë, dhe mrena javës, dhe qatë ditën që na dollën bashkë e blejtëm dhe jaknen, ose e përdura motivin. Mirë, po normal, gruja ka thonë, ju, edhe që të sporin mirë, edhe që të sporin bankë të, edhe që të kështë. Më detajiste, po. Që që nëse edhe TV, që anive, përna sile të veshja, neve, puna për ngojnë cilë e, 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 e adrëshendve tonë, normal që ata ka nevoj me përdur më të vimi, sa bukur, sa mirë për dukësh, mm. sa e mirë që kjo, u, po më përqenë cilë e ajo, të na kur si të thujmë adrëshendve, si jote. Un pëlqej shumë Samiru sill shitit të shkollës. Ne komplementojmë në situata kur ata performojnë mirë. Për mi, mi bën ata muni mirë me ana mm -hmm. për vetë. Dhe normal që kur i bëjmë bon ata muni mirë, ata ta kanë më na bën edhe muni mirë. O, dhe tani duhet të flasim për çështjen e mësimit, por të dashur miq, shpotemi vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të trajtuar problemet themi kështu të tjera të adoleshentëve. Ta shumë që këtu të kënde i diskutimit për flasim e psikologo në Arbër Zeka për qështin e adolescentëve dhe mënyrën se si duhet i kuptojmë dhe ti trajtojmë ata. Dhe tani do të flasim për ajo që bëhet më diskutabilit e qështja e procesit të arsimimit, që ka ndodhë në interesimin e tyre në qështjen e mësimit, apo humbë? po tash nëse e marrim me klasa e shohim që ndodh një ndryshim edhe mm -hmm. në procesin mësimor në tash, procesin në në e arsimit në klasën e 6 është koha zakonisht kur ose në klasën e 5 mm -hmm. në mm fund në klasën e 6 është koha ku ata fillojnë me ku fillojnë fëmijët me hinë në adoleshencë mm -hmm. klasën e 6 ndodhin edhe ndryshime të tjera në procesin mësimor pa prej një mësuse kalon në shumë mësuesa Dhe tash, kur ki shumë susa, ki shumë qefa, ki shumë njerë që dushmi bot lumëton, edhe plus edhe këta të shpija po kërkojnë që ti me mësu, shu që e bjen që është një fazë bërë e gjefështirë që ti me vendus atë janë për aty një që mësaj, aty një që së mësaj. Dhe mund të me ndodhë që ti me la mësimin krejtë. Mirë përpër, mund të me ndodhë që ti me bërë majë sukses shumë që të fazë kur ti veshje në në fillim të adoleshencës. Mm. Një pashtë po ashtu një të tjetër e vështirë që është shkolla e mesme, që lan po ashtu ndodh në kohën e adoleshencës, ë uh, që në çat shkollë dash ka ndryshu, ka më ndryshu shoshnia, ka më ndryshu shumë gjëra të tjera, dhe kur ndryshon shumë shoshnia, tash deri sa gja të gjaj veten tam, unë çush kam më adaptuar në çtë adaptu rrethin tjetër. Hmm. Ta, në klasën e 6 e kemi vështirësinë sepse kemë më adaptuar më shumë susa. Mi po shumë ma vështire kemi në shkullën e mesëm se kemi u adaptu për posë mësu sa vëtri dhe jam shumë, jam edhe një shëshvit krejt tjetër. Mm -hmm. Ta shko shumë gjana cilat ndodhin në, uh, për qët, në qëtë proces. Na duhet të me konë gjendje mi kuptu edhe në klasën e gjasht edhe veshmas në shkullët mesme adoleshentët të mes me, unë, uh, të të sepse edhe nëse nuk mësojnë, nuk bëhat nami, ka herë dikuj nuk ja rëk, në familjen të, nëse në, në për përgjësin shëshni. Kjo nuk dikuj nuk, nuk ja rëk që e përdorëm të na, ka të bajme inteligencen e njerëzve. Dikush e ka inteligencen kognitive matë lërë, dikush e ka inteligencen kognitive matë tullë. Mm -hmm. Nuk i ka dhe zoti krejtve, dhe ma inteligencë kognitive të, të njëjtë. Dikush është ma inteligent, dikush është ma pak inteligent. Dikush dhëtë di me kalu me dysha, dikush dhëtë kalu me pesha. Në funa familje në tonë, një bajmë shumë për presjanë fëmive tonë, që ajë do të pa tjetër me pashe. Pra, duham numra. Si do mos në shkullën e, e mesme. Ajë ka ko kohën ku komuni pak ma gjallë, komuni vetën pak ma ndryshe, ma enë, që e përmenu ma heret, dhe s'ka ko kohë shumë për mësime. Ma thëmë i kanë shumë mësime të krejtë. Katastrofë. Po, dhe bë, filloj me bërtit, filloj me akuzu, nuk e mirë, mirë kuptojmë që kë është në një shë dhe është me dëmësu sa tritash dhe është diçka e rete a e të ndodhë. Dhe nuk hmm. e për, edhe tash, mos që ke mos përkroja ju, në që na i dhurim atina, a i ban me, me, me humbë edhe në mësim, edhe mos me konë qa që zutë edhe në, fatkesisht, kjo është diçka e keqe, shumë e keqe, sëpse adolescent nuk arrin me kuptu, se si dhe në shkullën e mesme, që shtë të mësime e në bazë për jetën e tina. Hmm. Edhe nuk e merë, na kemë dëshira ju në madhër që a i me kry fakultet, Po nuk është dëshira e madhe me kry fakultet është dëshira e madhe që ajme me bon një profesion, me mësu mësuo mm. diçka një jetën pas e tina. sepse mësimet që ndodhin në shkollë tani nuk kanë sfida tjetër, ajo e karrierës, çka uh, kush ka më bon të ardhmë. Qëfar po. profesioni ka më pas? Ëh. Ku më një za not apo ku më morni një, një, një edukim komunitet apo diçka tjetër, apo inxhinier. Po është nevoja prindërive, po kish të nevoja prindërive, nuk është nevoja drëshëntirë fmive të unë, pësi prindë, unë i përjetoj për që janë dështimet mi personale. Unë thamë, a i ka dështu, së më kanë ngu, unë e këshilësh, a i thësh, a mësa, a i së mësej Unë e këshilë, uh, në realitet, më rana për më rana vetës të stem. e profesioneve, dëshirojnë të bëhen mjek, nërsa që në fëmiri të hershme e kanë friksuar me mjeku në fëmien, rri mirë se po vje mjeku, rri mirë se po vje polici. A pra po dolem të aja, sepse na imë së i fëmi të në friksu, mm -hmm. na imë qojnë na i qojmë drejt duhanit dhe dukurive negative. Dhe tani duham t'i bëm, të bëm një. Krejt, ko bajmë me, me ko të me mu. Mm -hmm. Unë e muj unë si un muj me gënyu nëse thamë, s'kam dëshirë që vojza e mu bëmë psikologe. Êshtë dëshirë e më e më rëndshme. Ta është mënyrë instiktive, të pa vëdëshme, të pa vëllëndshme, unë kam i pri vojzës që aja mu bëmë në ashtë ta psikologe ose mjekë. Mm -hmm. Sëpse e shohë vetën në qatë fushë dhe du me pa po dhe aja me pa po sukses që ato. Mi po aja në ashtë në s'ka ka prije për arkitektura, ka prije për matematikën, të mërë një shkenës tjetër. Mi po unë kam ja imponu. Edhe pa vëllënetin tem, edhe pa doshen tem, në do mënyrë të pavidesh me këtë gjama, në kemi imponu të përëndë. Sëpse harru me të cik adolescentet, kretat arrogantë që e kanë, mos harrujmë, sëpse ata dojnë neve si përëndë me nabot lëntën. Dojnë që në ta. Pra ta na du të nëjherë me përserit, thonë, të du, të du qatë shumë, sa këtë botën. Edhe e ki për krajën temë, qka dush? Mm -hmm. Ose me motivu, bravo, bravo për mësimet, bravo që shposilësh, jam shumë kërënor me ty, që sh najherë, për i mërë, ne do përgjësi këtu në shpetën a mi kry, mm për shkon me blibukan, për i ban do pazare, bravo, falim dhe shumë që për më dihman. Mi po nga rëjmë e thonë, që të fjallët, e arta që janë,

Më rritë do të ishte shumë keshë që një adreshët nuk meret me një sport. Për gjithë si fmitëna do të me nëzitë për më morë me sport. Aktivitetet fizike, më psilin mirëqenje fizike, mirë po edhe mirëqenje psikologike. Mm -hmm. Dhe i vetëmi në ashtë aktivitetit për mas shumëti që më përfitoj edhe në aspektin fizike dhe psikologikështë janë aktivitetet fizike. Kër unë lu i futbol, atër jam i preokupunë me futbolinë edhe nuk kam kohë me menu shumë gjana me, me u shkaktu angst ose depresioni te ana. Po është patjetër angazhim. Nuk do të më friksun as i prindër që pi angazhojm shumë fëmijët tonë dhe ata s'kan me pas kohë për pauza ose për pushime. Na duhet sa më shumë i angazhu. Na duhet ta dërshëm sa më shumë i u dhan përgjegjësi. E veçmë as me përfshi në një aktivitet sportiv. Ço fitnesin me babashk me djalin, qoftë aktivitete tjera sportive që ish dosht. Ose më mësu aktivitete të zgjatje të moskëve, për shembull tek gjinitë femërore, ato kanë patjetër se është një fazë e zhvillimit e pjekjes, e pjekjes fizike tek femrat, që është patjetër me pas zgjatje fizike. Është patjetër me majt çndrimin e vet, sepse masa ne kemë me të kështo. Po nuk mundem do të më nxit ose do të më motivu. Mi po kur jem të nxit dhe motivimi do të patjetër me pas me motivu ty dhon përgjegjësi. Ty i, për i bën përgjegjës të dhonë uh, bes, uh, besimin atyne që ta mune me kry punët e tyne. Pa. Mi po më përfshi edhe vetë në që ato aktivitete nuk shmekon uh, gjohë e kjeqe. Ta shumë As... tema kemi uh, që mund të flasim për adolescentët, do doja të ndalim tani tek uh, raportet edhe me vlezër dhe motra tjerë që janë në, në familje, që ofshin më tritur që kanë kaluar këtë fazë, apo që qof, ofshin uh, fëmi fare, uh, sepse problemi nuk është vetëm me prindrit, pra janë edhe antar tjertë familjes si duhet të mbaj atë balansin prindin në këtë situatë? A prindrit maksimum do të mu përpiqë dhe musë me bo dalime, musë mu vrejt që bojnë dalime, sepse mm -hmm. emocionalisht dhjet që prindrit bojnë dalime mes sëfmive tyne. Mm -hmm. A, normal edhe adoleshin të i është fëmija i madhë, fëmija i fundit, apo është fëmija i mesit. Mm -hmm. Në që është fëmija i mesit, aja vujtja atina, aja është shumë aja madhe. Mm sepse gjithëherë e ka atë besimin që fëmin e madhë për e dojnë Edhe këta të vëllin krejt për e dojnë. Kërse mund, kërse për më danë, kërse smerët për mund. Me mun. të madhen e respektojnë sepse është i pari, dhe të funit sepse këj vëgli ka nevoj për kujdesje. Kështë që kjo krejt ka më vartë cilja është. Mi po, gjithashtë të nëse është adërishen të i parë, ose fëmija i parë në familje, besimi i tij na është me kët po merren me këta jo kët gjithë e kanë harru sepse kur kanë i parë janë marrën çat fazën çat kuën kus mm -hmm. s'ka pas fëmijë të fëmij tjerë dhe kur kanë ardhur fëmijë të tjerë tash merren me fëmijë të tjerë do nuk merren me fëmijën e parë kështu që gjithëherë varet në cilën fazë është dhe prandaj duhet të kanë kujdesshëm domosdoshmë jo në komunikim po dhe natë gjendin e ty një emocionalit që është faqin nda fmive dë vetë. Nëse ka morë një vendim për një anin fmi, një të vendim dhëtë me vlejtë edhe për fmi tjerë, ma më, më përpish që mos me bon dalimi. Mi po, si dhe mos ku kanë konflikte atë ndër mjë dë veti, me uh kanë -huh. të hapon, më tha po, kjo është një gabim që ti arber e përserite, dhe nuk kësha doshë që ti mame e përserit, nuk kësha doshë që ti mame e lendu, vlanë ose më të rëntone. nuk kësha dosh me po që të cilë e prejteje. Po jo ai është më i vogël, që ai është më sherrri më i madh, po e kuptoj që ajo është më sherrri më i madh, e kuptoj edhe sjelljet e tina. Mi po unë nuk sha dosh të ti, sha dosh të ti për drejtësi ai më i madh, ti je shembull këto. Po kam nevojë, kam nevojë unë. Na shtati nuk i nevojë, po unë si prend kam nevojë që ti të sjellësh mirë në familje, sepse për drejtësi i parë, në mashi model. Dhe pa. ka më të marr model. Mi po nëse është i dyti, normal është sherrrazhia ose i vogël është personi që e sill komplet shpinën, edhe ban qeste për me marrë vëmendjen, dhe ati da du të me njëtën formë komunikojmë dhe i thëmë që kësha dashtë që ti mi posë sëllit. Dhe problemet asilet. e adolescentve, a janë të probleme, dhe, po? Që të problemet që uhum. në familjen ndodhin, si do mos, ma e kje që është, ka sëllje edhe rahje fizike uhum. mes fmive, Normal psikologjikisht ato janë normale, ato shtritje e ndeshme sepse po shfaqen aktivitete hiperaktive në anën e ndajtjetit, mi po kjo nëse vazhdon, kjo mund të më çon në konflikte tjera, asanej. Mm -hmm. Sepse duhet të më prit si prindër që konfliktet mes fëmijëve kanë më ndodh dhe ato është e mm -hmm. pretëshme, në no konfliktet verbale, po vishë me e pas kujdes që ato konflikte mësë me kalu në aspektin fizik. Dhe kur duhet mërën seriosisht sjeve tjo normale të adolescentve, sepse e, këto sjeve, këto probleme, a janë probleme seriose psikologjike apo janë thjesht veç ai aspekti emocional që që po nëse po sfidohet. Nëse fëmia jonë është izoluar, nuk ka shoshni. Ëh. Uh -huh. Atëherë është shumë serioze. Do të më marr me çu dikon, mund të kaloj në depresion adoleshenti? Ka gjona të tjera dhe, matë uh -huh. të dhe vrasja, uh -huh. më të rrezikshme, mund të kanë edhe vetvrasja, mm -hmm. mund të kanë probleme të tjera, ato mundën me me ndodh. Do të më çu me bën vlerësim të gjendjes të emocionale të sjelljes, me ose me marr ndihmë ose me kish ku është problemi, a është problemi te te prindërit, a është problemi në shkollë. Mhm. Mm so më herë izolojn adreshën të e edhe na them, ka ndodhur diçka në shkollë, edhe çkaçi la, mos i bëjmë presion, çka ki, kush ka ngut? Çka ki, kush ka ngut? na dốt me u përkra më than, oj, çka po ndodh me ty, diçka kompo do të ndryshime tek kjo atë fundit. Jo mm -hmm. kurrë, më mund gjithçka rringut. Ë e la çaq. Nuk është patjetër më me, me, me ndërhyj, edhe më marr informaten për ty, sepse un po kam nevojë me dit kush çka po ndodh me to. Po mm -hmm. ai duhet me koni gatshëm për me fol problemin që ne ka. Kështu që nëse ata janë zolu, patjetër duhet me kërku ndihmë. Nëse po bën shfaqje ose sjellje agresive mm -hmm. të dhënshme, dhe atë prap duhet sepse po ndodh diçka me ana për atina. Po forma që ata sillen me neve, po si prind e shohim që diçka s'është në rregull. Mm -hmm. E ndiejmë që s'është në rregull me fëmin ton. Atë duhet me kërku ndihmë, patjetër. Sepse shikoj pjekja fizike, ndryshimet hormonale, Ati plot gjona edhe organikisht ndodhen. Dhe është ekonomi na është patjetër me u konsultuar kon me dikan. Gjot keq që s'ka nëse konsultohesh, konsultohet fëmia me psikologun, edhe me psikiatrin. Me shkru disa vitamina, që na është fatkeqësisht fëmia nuk e, ka mungesë edhe po e shfaq. Sepse në adoleshencë din mund gjallë, jo vetëm depresioni, shpesh din edhe ankthi. Mm -hmm. Mund edhe adoleshenti me pas do në djenja të qëtë ditshme, se kusë për do me lëshu shpirti, për do me vdek e, me shfoq ankesa somatike e, në shëndet, kam probleme, për do këtë do me lëshu zemra, vazhdimisht dhimbet luktit, vazhdimisht kokë dhimbja, se gjana tjera fizike, simptomat që da të shfoqen, përshka këtë një nevoj e tina të mërshme që e ko. Mm -hmm. Që që në asë i të me kotë kujdes sepse ju... Edhe, Un po jam i kujdesshëm edhe, me, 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 edhe ko, kur po flas, për shkak se na herë prindrit edhe me egzageru. Dhe Problem. si prandon do të më ditë po e egzageroj problemin e adoleshentit apo ka diçka të vërtet këto Dh, nuk do të pa tjetër, atë dhe dhe me thonë pubë me njëherë dhe dhe shka po ndodhë të adërëshin. Mm -hmm. Mi po, gjotë keqë edhe si prindë, nuk ka më konsultu me një psikologë ose me psikiatrin, ku ti diskutan për sielit e tina, dhe psikologu të regon të të pu. Hajdi filloj me ndryshojmë disa sielit me ty si prindër. Mm -hmm. E të shuva apo ndryshojmë një të shpi. Pra qëtët nevoje që edhe të uh, reformohen raportet mes prindit dhe adoleshentit, apo ja? Pa tjetër, sepse në qofë e ti kemi konflikt, mm -hmm. të gjithë dëndodhë me ty edhe me muhë të dytë kemi faj. Mm -hmm. Nuk është që vetëm uh, sile ajo të përprodhën të ona si edhe sile të mija përprodhën të shka e konflikt të këti. Kështë që na e kemë pa tjetër me, me, me po uh, shka pëndudh, mërana me edhe shka pëndudh mërana, uh, mërana dhe të dhe e. Shka pëndudh mërana dole shendë edhe shka pëndudh të prendri ta dole Dhe e, në fund të, të kësaj bisede, ajo që duhet uh, të pasur uh, parasysh prindrit qka, qka është më kryesore? A duhet të ashojnë E, që që është ka të bëjmë me diçka normale, se duhet të ndodhë kjo jetën e fëmijës. Për ndrit, do të mi pranu fëmite vetë ashtu që janë. Edhe në gjandja e tyne emocionale, edhe në gjandja e tyne kognitive, edhe aspekti tyne fizik që ashtu që shë ato janë. Dhe për ndrit, do të janë shumë kujdes, shumë se qëllë si krysur, këshme qenë komunikimi që ne zhvillohi me fëmite Në këtë rast, komunikimi që ne zhvillohi në adolesh Pa disa regla. Mi po, komunikimi me adërshjënëta të, të në koregla. Që që si prend, mu se zitoni konsultu me dikantë, se si të komunikoj me adërshjënëtin të temë, ose me ledzu artikuj. Më dhe është e vetë mi gjanë që unë e rekomendoj për me ledzu në për interneta, kur kena probleme, është me ledzu se si të sidhme me adërshjëntet. Dhe ka këshila. Mm -hmm. Ledzimi prendere se si mu sidhme me adërshjëntet, në ndihman me kuptu një herë botën e tyne. Dhe morë si me ide se si mu silë me adolescentet. Sepse unë nuk të regoj ty që shpo silë me adolescentet e minë shpe. Mi po, nëse ti kesh kujt një artikull, atëherë unë se zitoj, sepse nëse unë me tregu regu që më bukam probleme të shpia, më më vjeni nati, mm -hmm. që shonë babë, dhe s'po di mu silë me, prënt, me fmit e mi të rahataj sa horane. A? Mi po, kështë që kur letëzaj, atëherë kam me morë një ide se si dikush është silë me fmine vetë, se si dikush ka këtë regumë shtetje, si da prendrit me konë shumë të kujdeshëm, kur fmit kanë sielit divijante. Dhe mm. sielit divijante, cila neve për nga rëzikon shumë, është përdorimi drogas, është përdorimi alkoholit. Që nuk pe kanë problem shteti jonë, edhe në përsheshe, mm -hmm. e shetë ja dërëshend. Mi për në onën tjetër, shteti investan dhe ja projekte për kunderdo, me luftu duhanin, me luftu alkoholin, me luftu drogën për dirison në anën tjetër, i servojmë dhe më hane përsheshe mm -hmm. kë, këto problematike. Kërë ata e më përdërus të droga, sëse e më përdërus të alkoholit, me posë shumë kujdesë se si silmi me ta. Me ba me marë zemrën e tina, me ofru nga të veti, dhe jo të i ba presjan le, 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 le dhe me ikë prej neve. Që që na du të me ofru ofër neve, na du të me ofru dashni, mbështetje, përkrahje, adrëshen të avton. ata kanë shumë të nevëshme këtë gjo. Për këta. Falenderit shumë. Ishte knatësi që kishim në, në Falim edhe juve, Bujar, shpresoj që paktën kemi të dobishëm për dikan dhe ka marrë dikush këshilla aty ona. Patyshin se po. Dhe ja kam lejt. Shumë falënderë dhe dashën miq, kjo është biseda me psikologun Arber Zeka këtu te këndi i diskutimit. Falënderë që na ndoqët, mirëmbëjtje. Thank you.